Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit ka reaguar rreth ngjarjes tek Siri Kodra duke theksuar se ka ndjekur në vijimsi problematikën e krijuar me 4 familje që jetojnë në këtë ndërtesë. Përmes një njoftimi për shtyp, ministria njofton se ka ofruar mundësi strehimi për 4 familje duke theksuar se kjo ka ndodhur në bashkëpunim me bashkinë. Sipas ministrisë, 4 familjet kanë refuzuar zgjidhjet e ofruara duke theksuar se çështja është trajtuar edhe nga gjykatat dhe se godina i takon personit që e ka privatizuar. Ndërkohë, ministria ka ofruar kredi me interes zero për 4 familjet që të mund të zgjidhin në këtë mënyrë çështjen e strehimit të tyre. Motej në deklaratë, ministria sqaron se privatizimi i objektit në fjalë ka përfunduar në vitin 2012, një proces i nisur dhe e përfunduar nga qeveria e kaluar. Mosdakordësia mes pronarëve përfitues të privatizimit dhe banorëve të hershëm të objektit është trajtuar edhe nga gjykata, ku vendimet e marra kanë qenë të formës së prerë, theksohet në njoftimin e ministrisë. Më herët, gjatë paraditjes për mbarimi privat dhe antarët e 4 familjeve janë përplasur fizikisht. Situata është tensionuar ndërsa një nga banorët ka tentuar të japë fund jetës me rrymë elektrike. 50-vjeçari lidhi dy kablo me sahatin duke kërcënuar me vetvrasje.